one final question where you've contributed in a mask cover. Maybe we should have to find a question I need to go there so that respect the cause actual. Να δισκουτήνουν το γνωστό αριθμικό, σύψε να τελειώσει και πού να αναμεστείς ασύνδεκτο το λόγο στα βίντεο, καψούρα με τους σύνδεκτο ραδικά. Την δίκα τα που λειτουν ζωμινός, αγάπη μου και τη ρεφόρμα γύθ σπέκτρο, δεν σας έχει πού να αναμεστείς στις νέες μινίστρε, për një periud kohë të gjatë në një stafetën. Repre e se mërdi Kazan, po e në heqëja në Kazan, si që fatik ishtë, dhe sa në rështu familjare, se këtë një ka një familje të kryuar ishtas që e dëdyron të jetë më shumë në Prishtinë, se sa në Tiranë, edhe për para pushim. Edhe më thaj që unë një në dispozicion, në mund të qëndroje për diskutim dhe një fund mandati, për duke qënë se kjo ministri është një përgjësi e madhe edhe politike, dhe duke qënë se për shkak të pamundësisë që unë vazhdoj në tutje, e në zhuar nëse është në bëshë për të bëhet në ndryshim, në në dispozicion. Pra, në fakt, programi shëmbull të mos qenit e lidur me karrilën si që i thonë dhe në shëmbull për jeshmërije dhe shëmbërije që dhe karakterizon. Kështu që unë mora ko, zusha në maj stafetën, kemi arsye mjaftushmë të besojmë që është një kalim stafete në jetin e tu. Nisi ka 7 vjetë që është angazhuar me ne për këtë betejë për bashkët nga dekane e Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Elbasanit. Kemi garancinë që nuk është subjekt i plagjaturës, sepse doktoraturën e kam bërë në Ali, për disa vjeta rëtë. Që aty është me provë, se të është. Dhe dhe, sfidat janë të mëdha akoma në diskutohet dhe unë kam bilja që besa pavarësisht se nuk do ketë karrige, nuk do ketë gjithë disponimin që të ndimoni në gjitha sugjerime të shiva qëllë të kërkon, që se nga kërkon nuk është nga nuk është nga taj e tjave në mëndë përse e kërkon. Dhe besoj që do vazhdojmë të kërkon në duhet. Në vjen kërkë besoj që është moment në ndarje, sepse jam shumë i knaqër jam gjithë në krenarë, jam inderurë që ti të qenë bashkëpunëtora ime dhe të vlerësoj shumë për integritetin, të vlerësoj shumë për thellësinë e mundurit, të vlerësoj shumë për forcinë tamam prej burreshe kosovare. Dhe vlerësoj shumë diçka që ke bërë dhe jam bindur që vetëm ndryshon forma e bashkëluftarisë, jam bindur që do jemi bashkë për të bashkë. Unë në fakt e kam filluar angazhimin të politik 3 vite më parë me një telefonat nga kryeministri që më fitoi të vit të apoj ekipin e ti për të parë një formë bashkëpunimi të moshëm. Në të isha aktiviste politike në Kosovë dhe sa që avokoja për arsimin e merja si që amë shqipin dhe reformat që vini socializin ato, reformat që të bërë një dita, shkaj se këshim dhe në rezultatet të matëshme, dhe ato dojë të shqia të realizu.
ora dhe në Kosovë. Dhe më kam patë fatin dhe nderin që të kontribuoj tutje në përmirësimin e sistemit të arsimit në Shqipëri. Një Shqipëri që nga jashtë e doja fort, nërsa tani që mësova çdo cep të saj e dua akoma më fort. Kam takuar dhe përsëruar mira nxënës, mira mësues, kam dëgjuar në shumë kujdes për se si e shohin ata, çka mund të bëjmë ne, që ta bëjmë sistemin akoma më të barabartë, akoma më të përfshirës, akoma më cilësor. Dhe ndërkohë duke dëgjuar ata, kam dëgjuar edhe se si e vrap kjo zemra madhe e Shqipërisë, një vend që refuzon të zhvillohet, një vend që t'i kalon sfidat dhe vazhdon të ecë përpara. Tërmeti, prim nga pas tërmeti, për muajt e parë të pandemisë e kanë dëshmuar këtë si asë një vend më parë. Gjithë njerëz të bënë bashkë të që ndërmuar, dhe kjo është një që ka gjithë për mua fantastike që të ta shok dhe të jem pjesë e saj. Më burëm për punën që kemi bërë partë për universitetin, atë këtë që në një është një intervenim serios që përshin edhe intervenim në infrastruktur, edhe intervenim në cilësi të arsimit të lartë, për edhe pjesën financiare që realisht kanë ndihmuar shumë familje. Pra janë punë edhe një student që kanë përfituar nga përgjysmimi i tarifës dhe bursa, dhe kjo është një ndihmë shumë madhe për studimin që bëjnë shqiptarët e rinj. Kemi futur edhe platformën antiplagjiatur në universitetet publike, tani kjo nuk është përdorur mjaftueshëm sepse ekziston një mos pajtoj shmëri mes nevojës të madhe për të arruajtur autonomin akademike dhe mënyrën se si universitetet ndë njëherë kam përdojnë për këtë autonomin. Që që kjo është diçka që të punojmë bashkë, shojmë për mënyrën se si universitetet do të fillojnë të përdojnë më shumë të platformë, është mënyra vetme për të siguruar integritet akademik dhe cilësi të asimit të lartë të rrëtështë. Më kanë cilësuar si ministrë teknike, më mendoj që kam të reguar për gjithë një filarë politike, kur në korrekt biseduam bashkë dhe njoftova që e kam të vështirë të vazhdoj një mandat tjetër lartë familjes. Dhe që të post ka që lartë politik, më është vështirë të mbahet nga unë, dhe që partia socialiste duhet të këtë mandat në tjetër e rishë të duham që të shonë Shqipërinë të ecë të përpara. Të është angazhim politik gjithashtu edhe angazhim për pashim të tonë. Një të buar për ajo, ju dhe partia socialiste që keni përfshirë aktivist, profesionist nga Kosova, në qeverisje në Shqipëri, duke vendosur papjen e ratës drejt këtij projekti bashkëtar. Dhe më kam zhvilluar shumë gjithë ata që kanë luftuar për projekt. Ka qenë për mua e pa imagjinueshme që ngrihet opozita dhe thotë që dikush që flet dialektin e Kosovës, dialektin gjermanor, është më pak inteligjent se më pak i mençur se të tjerë. Që argumenti gati racist, tash s'mund të themi racist se jemi një komp, po kjo ka qenë për mua e pa imagjinueshme për para dhe politika ditore në partijake nuk mendoj që duhet të lejojnë të vendosin barjera në projektin e matë bashkëpunimit. Do angazhdoj përpiqem për projekt, do angazhohem për të majtën, një të majtë të re, demokratike, jo populiste, jo demagogjike, një të majtë që ndërten vete diskursin feminist për te i vetëm përfaqësimit. Përfaqësimi gjinor që generalizohen shumë mirë është i domës dëshëm, është pak i parë për nuk mjafton që të rëkësojnë për kërgarizim, të shkojmë të tje. Dhe për këto do angazhojmë bashkë, unë jam në dispozicion një vetëm të angazhojmë e visim, më djenë shumë mirë që të punoj bashkë, në të rikëm dhe të disa datë në punë, do jam në dispozicion edhe për te i visim për punës dhe një prezë që ta punë material të shkëmim që do i qenë së bashkë. Ndjeri të resa, nisë më të gjithë dhe je pake surprizuar, po gjithë ato. Detyrat për ne janë, për njerëzit janë, nga që më tepër në basë gjithë atë angazhimin që ti ke pasur si përfaqësuese Elbasanit, edhe në komisione, edhe në pakin për universitetin, edhe gjatë gjithë kohës në raport me problematika dhe arsimit, kështu që kjo është vazhdim i natyrshëm i një rrugë që e kemi nisur. Unë ju falenderoj shumë, sepse është një privilegj shumë i lartë, jam shumë e befasuar në fakt në intervista, po është një privilegj shumë i lartë për mua. Pas 7 vitesh angazhimi politik, kem ministrë arsimi, në fakt
më shumë se sa privilegju në konsideroj një përgjithsi, përgjithsi shumë të lartë, që të drejtoj sektorin ku kam punuar tashmë për 23 vitesh. E kam nisur karrierën si pedagogë, më pas shefi departamenti, pas taj dekan e fakulteti, edhe është privilegj shumë i lartë dhe përgjithsi shumë i lartë që tashmë të drejtoj Ministrinë e Arsimit. Është privilegj i lartë për mua akoma më shumë, sepse jam në Elbasan, dhe Elbasani është djepi i Arsimit. Edhe kam detyrimin që të vazhdoj stafetën e gjitha të burrave të mençur. Elbasani njihet për Kostandin Kristoforidin, për Aleksandër Gjovanin e shumë nga ata që kanë bënë themelet e Arsimit të Shqipërisë, shkolla normale gjithashtu. Ne kemi shumë gjëra me të cilat frenohemi, kështu që për mua është përgjegjësi shumë e lartë që ta drejtoj detyrimisht këtë ministri. Ju falenderoj shumë. Për mua nuk do të jetë ndoshta shumë e vështirë siç ka qenë për Linditën, kur e morëm qeverisjen, e të cilës vendesh bënte një ndryshim rrethor, vinte themele nga e para, por po ashtu edhe Besa. Pra unë gjej një grup tashmë të shtruar me shumë reforma, por që natyrisht ne duhet të punojmë akoma, duhet të vazhdojmë akoma. Sot më vjen mirë që në ditën e parë të shkollës, vitit të ri shkollor, gjithçka shkoi shumë mirë. Ne në Elbasan uruam nga një shkollë e cila ishte krejtërisht konstruuar nga para, shkolla Jorgji Tilo, e cila që prej vitit 1963, që është ndërtuar, nuk ka pasur asnjë investim, e lëm krejt në harres. Dhe sot ne pam atje një shkollë me standarde bashkëkohore, jo vetëm e rikonstruuar nga e para, por edhe me klasa të reja, me laboratore, me palestra dhe gjithçka që e bën një shkollë dinjitoze siç e meriton Elbasani. Kështu që masat ishin më shumë mirë, falenderoj shumë Besa për gatishmërinë që bashkëpunojmë edhe në të ardhmen. Ne vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Falenderoj shumë edhe për ministrin për besimin edhe shpresoj që të vazhdoj me gjykimin e nesër. Bëj punë të mira. Jo, vërtet është që është punë që vazhdon, është punë që fillon. Dhe pa diskutim që Milita ka bërë ndryshime epokale që janë në themel të gjithë ndërimës së re të sistemit, por mund të diskutohet që sistemi ka akoma vështirësi dhe puna për ta kthyer gjithë vizionin dhe kaluar në themelet, në gjithë katët e sistemit, me që jemi dhe një në këtë fazën e rindërtimit dhe flasin në katër, është e madhe dhe një pushtetet. Me drejt njerëzit kërkojnë më shumë, me drejt njerëzit e kanë vështirë gjenë ndryllimin, sepse shumë vite janë bërë që shumë nga ndryshimin në ledhër i sistemi, por kjo është shtetëformim dhe në gjithë sektorët të kërkojnë kone të atëse. Mund të shikojnë në vëndet e tjera, në shkazë në vëndet e tjera, në bërë krasime për ata, e nga filluar nga shumë kohë më parë dhe edhe vëndet që kanë kaluar nga komunizmi në demokraci, në vjetën, kanë pas historinë shumë të ndryshme nga jo. Dhe kostot që ne i paguen historisë, kostot dhe pusuret që ne i paguen 20 ca vite për parë së sa të merim në dorë të përgjësi, janë shumë speciale. Janë kostot që nuk i gjenë në të tjerë. Nuk gjenë në një vënd tjetër, asë në Balkan. Një kosto aqë marë mundë se përshumën si kosto e piramida. Nuk ka një vënd tjetër në Balkan që u hodhë njerë vete. Patën luft një Shqipëzlavi, patën të merë. Por koston e krijuar nga vetja për të hedhë njerë gjithë vëndin me piramida nuk e patë askush. Dhe e sjenë në mundi të jo për krasime, po për të thënë se sa fergjile, se sa e dobet është baza e kalurës dhe se sa shumë punë nga është dashur dhe nga duhet për bazat, që mos lëvizin bazat.
që bëdhe pak thyshme gjithë rruga me njësur. Jemi në kthes, jemi në kthes, nuk kemi darë akoma në kthesa, por është në kthes i vazhdojnë edhe po këshu dhe në arsim. Edhe këshu dhe në arsim, unë e them shpesh këto ko, dhe e mendoj edhe më shpesh, qa do kështë ndodhë në të vëndë, si kur lavdizohi në ndodhë, Covid-i kështë ardhur 6, 7, 5 vjetë për para, kur spitalet ishin katastrofë. Se sot, po atjene që ka shumë, shumë akoma bështëllë, po pas që nuk mund të bëhet krasim. Dhe, po këshu me shkolla, po këshu me sistemin arsimor. Faktikisht po fisim e besët, po të shikosh rezultatet e fëmijëve ta në të barometri i global, në PISA, rezultatet janë përmirësim vërtushëm. Janë përmirësim vërtushëm dhe kjo nuk vjen kokë. Fëmijët, e shkolla. Gjithë e ndryshim radikali e kërën e tekstet. Si kemë ka lutë e Oxford, ka kemë Bridge, ka Pearson, dhe kemë hejnë dorë në ato gjullat që ishin drejë për para 6-7 vitesh, janë ndryshime që do t'japin furdhe dhe këta, për duan kohën e vetë, duan kohën e vetë pa tjetë. Në një edhe, ju e në të reja, që që po okej. Falem drejtë shumë, edhe edhe njerë, Vezar, me jetë gjatë, me shëndet, me fatë, me të gjitha të mire në familjen e re. Dyshar, suksese, se fatin e tje për sa koke për të socialiste, fatin e kërë në vetë.